Përshëndetje dashur miq dritare televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për diskutuar në fakt zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit. Në fakt fokusi kryesor janë çfarë do ndodhi ditën e ardhshme, çfarë do ndodhi me protestat që ka thritur në datën 7 Partia Demokratike më në krye Sali Berisha. Por jo vetëm kaq, do të analizojmë dhe do të diskutojmë çështjet më të nxehta. Një prej tyre janë dhe mesazhet që u bën publike. Vetë Gazmend Bardhi ka qenë në dyert e SPAK-ut për mesazhet që kanë ardhur në aplikacionin Sinjal në telefonin e vet, ku përmendej emri i Vis Martinaj dhe përmendej një shumë prej 100.000 eurosh. Far çfarë fshihen pas tyre mesazheve? Vetë Gazmend Bardhi tha po përdoren për të më shantazhuar. Në anën tjetër hetimi kibernetik ka nisur dhe ka nisur një çështje për këtë aplikacion apo për këtë mesazh. Çfarë fshihet pas këtyre mesazheve? Çfarë do ndodhi? Çfarë mesazhesh politike këto japin apo janë shantazhe? Në anën tjetër shikojmë që vetë Partia Demokratike me në krye sekretarin e saj të përgjithshëm Flamur Nokën ka nisur një revansh apo një përballje në parlament. Erën e parë dogjin karriget, erën e dytë dogjin manikinat, ka pasur konflikt fizik dhe dhunë fizike në përmjet njëri tjetëri deputetve, por jo vetëm kaq, janë përplasur dhe me gardë. Në anën tjetër dashur miq, ajo çfarë ndodhi dhe ka marrë vëmendjen kryesore, lidhet përsëri me një çështje mjaft të nxehtë. Gazetari Artan Hoxha, gazetari investigativ, i cili ka dorëzuar një kaset në dyert e SPAK-ut për çështjen e 21 janarit. Për të folur për gjithë këto çështje, për të folur mbi atë çfarë do ndodhi, kam kënaqësinë të kem studio avokatin e njohur zotin Idajt Beqiri. Avokat, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Avokat, kënaqësi. Do doja ta nisim më njëherë avokat me një lajm i cili ka bërë bujën e vet, ka bërë zhurmën e vet, por kur ndizën flakët, kalon tymi dhe shpërqendrojnë njerëzit. Një mesazh i ardhur në telefonin e Gazmend Bardhit, përmendën emra si Vis Martinaj, përmendën një shumë 100.000 euro. Fakt, si qëndron e vërteta? Gazmend Bardhi në anën tjetër ka thënë po mbëjnë shantazh dhe duan përfshi në çështje që unë nuk kam asnjë lidhje, dhe në anën tjetër vetë ka shkuar në SPAK. Ju vetë keni pasur dhe qëndrime të ndryshme nga jo çfarë ka thënë zoti Bardhi. Në fakt, çfarë mund na thoni pak më shumë? Jo, si është e vërteta e kësaj çështje. Këtë të diel, pra të dielën që kaluam, në orën 11:23 të darkës, më ka ardhur dhe mua një mesazh, po nuk është mesazh, se si ishte pa fjalë, pa gjë, por ishin tre faqe inskriptime të Sky ECC. Po. Dhe mbasi e mora dhe e lexova atë, ato do të thënë ishin të nxjera nga telefonat, do të thënë. Edhe ishin bisedat, ishin mesazhe që nxjerrin zakonisht kur ke një hetim, që bëhet një hetim i një çështje penale, ato zbërthehen që çfarë thot njëri, çfarë komunikimin e dy personave. Komunikimet ishin me shifra të tyre, thënë. Por që shifra përkatëse i përkiste emrit të Ervis Martinajt dhe tjetra të një bashkëpunëtorit të ti. Kishin në fund të prishur, do më thënë, sepse ato në çdo faqe kishin emrat e oficerve të policisë gjyqësore, dy oficerët policisë gjyqësore, kishin në shkrimin vetëm të tyre firmat, por emrat ishin të prishura. Tyre. Më thënë, emrat e tyre ishin të fshira, që të mos merësh vesh kush janë oficerët e policisë gjyqësore. Në fakt, këto janë akte që ka dosja, ka një dosje. Por se qa dosje është kjo, e qa materialet tjera ka kjo dosje, e të tjera, këte nuk mund të themi, sepse këto ishin tre faqe të shkëputura nga një dosje. Do më thënë, ju erën tre faqe të shkëputura nga një dosje. Po. Por janë akte, do më thënë, janë akte që përdoren hetim këto. Edhe faktikisht numri që i dërgonte kishte atje shkruajsh mbreti Zog, por numri i telefonit ishte i Suedis. Pra juve ju pas kanë ardhur ishte numri Suedis. Po, do të thënë sepse atje shkruaj mbreti Zog, ke po. Po.
Edhe unë edhe i kam ato, po të ashu për teleshikusin e të ajap të më hënë originale si që janë ato që herdhen. Basi e ledzova për mbajtjen e tyre, pra bashkëbisedimin e të këtyre dyve, dukësh ishte, do më thënë, ishte një proces hetimor, edhe ishte një akt zyrtar. Por se si kish dalë dhe se si ka rënë në dorë të këti personi që ma dërgonte mua, por që jam i bindur që mundua këtë dërguar dhe tjerve, po gjithmonë flasim për ditën e diel, për ditën e diel, në orën 23 të disa minuta të darkës. Dhe të nesër men, unë isha në një emision televiziv. Edhe nuk po e them televizionin, më shumë për kështu, do më thënë, edhe për etikë e tjera, dhe mos bëjmë reklamë. Jo, mund të thua se në mund të në regu, atëre s'ka problemi. Isha të Top News, po. Me moderatore në Fiori Darda. Dhe tek Fiori unë e publikova këtë dokument. Qarë thot, do më thënë aty, cilë është biseda që është bërë? Ervis Martinaj i thot personit tjetër, që e kam edhe emrin e atia, do më thënë, edhe i ka vdekur të dyja, e zhvëraraj. I thot, si je, mirë, ku je, thot, këtu në shtëpi jam, do shkosh dhe të zyra ime, i thot, po e vazhdoje, bisedë, do shkosh dhe zyra ime, edhe do marrësh 100.000 euro, dhe 100.000 euro do të vesh, do të jaqosh gaz bardhit tek mondiali. Pra, këto janë mesajet që... Po, që janë të inskriptuara, po të them komplet në ashtë, të inskriptuara. Pyetje përgjigje, do më thënë, dialogun e tyre, po a them komplet dialogun e tyre, të dyve. Do t'i marrësh 100.000 euro të zyra ime, edhe do vesh do t'i qosh të mondiali. Atje, do marrësh në telefon gaz bardhin, nuk e kam numërin, thot aji. Po, ta ja punë, thot, shënoje, edhe 067, 20, edhe vazhdojnë numërat e tjerat. Ky është tot numri telefonit të gazit. Thuaj të zbresi poshtot, edhe që ti mari. I thot ky, po përse ja jep? I do thot për fushatën elektorale që po bëjnë, thot. I thot ky, po thot, po pse o jep kotor burë, thot, ti nuk e di gjitha së vinë me në pushtetë sa ti tjeta, thot, ti hargjon kotë me ta, thot. Aj. Ky thot, nuk më plasi mua, thot, pik, për gaz bardhin, por problemi, thot, është se më tha zeni, thot, do më thënë, edhe ti e kupton, thot, unë si aprish kur zenit, edhe do ja për zenin, unë, thot, nuk ja për, thot, Ervis Martinaj. Dhe ky i thot, ore, i thot, se mos i do, thot, fjallë për fjallë, se mos i do, thot, për atë gjyqin, thot, që po bërë me dashnorin e vetë gazi, thot, sepse janë zemë për punë e qenit. Lere, thot, kjo shakate dhe qesh, Ervis Martinaj, ha, lere, thot, qëto shakate, thot, se gjenë tjetëra i. Po, qoja këto që po të themun. I thot, përshu, hargjon kotë, thot, përsëri kjo. I thot, jo, unë i kam dhenë, thot, edhe 5.000 aparate televizori. Këti përdori, thot, për votusit, të ajapi atyre që të najapin votën. Grupin e shoqërimit, thot, të gaz bardhit, e paguaj unë, thot, dhe da paguaj deri në fund, sa të maruaj fushata, thot. Dhe më kanë shumë borgje mua, thot, Ervis Martinaj. I kam marrë këta, i kam dërguar, thot, mesaj të gjithë tyre borgjëlinjive, që do të uafalë gjitha borgjet, vetëm bëni vota për Partinë Demokratike. Edhe, e po mirë, thot, aji, po nise mund të vetjaqoj, në regullë, ndërpritet biseda. Kjo bised, i përket datës 21 shkurt, 2021. Ora 22 e 4 minuta e 19 sekonda. Fillon biseda edhe përfundon në orën 22 e 5 minuta e pak sekonda. Në orën 22 e 57 minuta, do më thëmë pas 53 minutave, merë në telefon ky person që qoj lekët të kë gaz bardhi, Ervis Martinaj, dhe i thot, ja qova, thot, të falenderon shumë, thot, edhe hajde, thot, me një fitore, edhe mbyllet, këtu, ka qesh, do më thëmë përgjimi, pastaj faqja e, dy faqje këto, faqja e tret,
që më ka hërdu dhe e kam edhe ata këtu, bën fjalë tani për inskriptim të bisedave për një tjetër, do më dhe për dy subjekte të tjera. Një subjekt që bëhet fjalë është i afërt, do më thënë me policinë e shtetit, që lidhet me policinë e shtetit, dhe personazhi tjetër është zvendësdrejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit. Por atë nuk po e them se çfarë ka tek ajo. Se dhe ajo faktikisht, kështu që ditën e hënë në orën 9:30 të mëngjesit unë e kam thënë këtë gjë në televizion, siç u thash juve këtu tek Top News-i. Gazbardhi tani ka bërë një kallëzim penal, thotë më ka ardhur një mesazh mua, thotë. Tani ka bërë një kallëzim në Spakaj. Po. Tani kallëzimi penal dhe krimi kibernetik ka nisur hetimet për këto mesazhe. Po, tani sepse nuk ai, e di specifikisht problemi këtu, problemi është Gazbardhi tani, Gazbardhi nuk mund të mohoj dot inskriptimin që është bërë, edhe ngjarjen që ka ndodhur. Sepse të gjitha këto me data e me të gjitha siç janë, siç u thash juve unë, këtu ka një bazë të vërtetë, sepse Gazbardhi ishte i deleguar për fushatën elektorale në Elbasan, në atë kohë që ka ndodhur kjo, dhe që kishte grup shoqërimi dhe kush i paguante këto, domethënë Ervis Martina i ka marrë për si për vet dhe i thotë dhe ai nuk ka, domethënë nuk ka pse gjinjen dhe ajo, domethënë zbërthimi që u është bërë këtyre mesazheve është fiks në këtë program. Edhe këtë program, domethënë e kishte edhe Gazbardhi. Kështu që atje në Elbasan ndodhi dhe një krim i rëndë, siç e dim, që u vra ai Gjuvani, edhe sepse vajti Gazbardhi dhe në emër të asaj që ne do mbrojmë votën edhe kemi grupet tona, domethënë të mbrojtjes së votës nga pushteti e të tjera, edhe bën atë krim, domethënë makabra dhe që ndodhi, atë vrasje edhe për cilin janë proces gjyqësor tani ata e tjera. Gazbardhi nashim kallëzimin e ka bërë, që pse ka dalë ky sekret faktikisht. Edhe ky është thelbi, nuk është thelbi, që është, po tani shantazh nuk ka pse të jetë. Unë duke patur parasysh dosjet e timore. Por çem korrekt, un po citoj Gazmend Bardhi, duke qenë që nuk është këtu. Duke marr parasysh un se si janë, domethënë si formësohen dosjet, edhe si bëhet inskriptimi që futen në dosjet materialeve, ato materiale janë motamo, domethënë që i përkasin një dosje që heton SPAK. Se kam edhe raste tjera, plotu nga ato, janë motamo, është i njëjti, do më thënë, stil të shkruari, orën, datën, zbërthimin e bisedës, e të tjera, do më thënë, kodet e tyre, e të gjitha. Pra, i ka këto tipare, ajo. Por këtu problemi kryesor nuk është puna e shantazhit, se s'ke qa shantazhit i bësh Gazbardhit. Se shantazhi, kur bëhet, bëhet për një gjetë, do më thënë, i një natyre konkrete. Shkriu thënë, i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, avokat. Po, është kryetari i grupit parlamentar, e qa lidhje ka kjo me këtë person që ka siguruar këtë dokument, do më thënë, që ka siguruar këtë nga procesi e timor. Shantazh do të thotë kur ti, do më thënë, aji të kërkon diçka tyja, që ti duhet bësh një gjë për te, e në favor tia, por jo të kësaj natyre, do më thënë, të natyres që janë, do më thënë, janë të vërteta, se janë ngjarje, janë fakte që kanë ndodhur faktikisht ato. Edhe Gazbardhi tani, më shumë jam i bindur që kërkon edhe që si ka dalë sekreti. Edhe ky është një problem i madh, si ka dalë sekret, edhe unë jam për këtë, që si doli ky sekret, kush e nëzori këtë dokument që aty, kush i ka në dorë këto materiale, që i përdorë, e tjera me radhë. Këtu ka vend që SPAK të hetoj, që si doli sekreti e timor dhe kush e nëzori këtë sekret e timor, dhe në këtë aspekt duhet mbaj dhe përgjegjësi ata që e kanë patur në dorë këtë material, edhe kanë bërë që të shkëputen prej saj, tre faqe këtu e dy faqe atje, pesë faqe atje, dhe pasaj që i përdori njerëzit. Por, dikush mund t'i përdori për shantazh, dhe mund t'i përdori, por problemi është, janë të vërteta njerëz, janë të vërteta, dhe këta do t'a bëj hetimin SPAK, jam i bindur. Por, hetimi i kësaj qeshje është dhe i thjesht. Pse është i thjesht hetimi i kësaj? Jo vetëm nga përmbajtja që ka, por nga ana tjetër, ti derisa thotë mondiali ka kamera, dhe në datën 21, ora 22, ka dalë ky person aty apo s'ka dalë?
e shtakuar me këtë apo nuk e shtakuar, ka marrë diçka apo nuk ka marrë, e tjera me radhë. Pra, janë gjëra të verifikueshme këto, sigur se janë të verifikueshme, sepse telefonat e Ervis Martinaj tashme janë zbërthyer dhe janë në dorën e SPAK, dhe ata fare mirë, të gjitha edhe në këtë orë, ku ka qenë Ervis Martinaj, a ka folur realisht, a nuk ka folur me personin tjetër që ka urdhëruar për të marrë 100.000 euro e tjera, pra janë probleme që verifikohen këto shpejt edhe mirë. Po Gazbardhi nuk do të thotë që më erdhi mua mesazhi, nuk i vajti, nuk është mesazh. Këto janë, siç u thash unë juve, janë dokumente që i shkuan. Dhe aty, në rast se i ka vajtur një mesazh më mbrapa, atëre ai duhet të thotë realitetin që fillimisht u publikua në Top News në orën 9:30 ditën e hënë dhe pastaj Gazbardhi ka bërë kallëzimin e ka vajtur etjera me radhë. Kjo është e vërteta për këtë. Mund të përdoren këto materiale për shantazh, avokat, sa është mundësia, si e shikoni? Për çdo gjë ndodh, po është një proces që duhet hetuar. Do duhet pastaj ja, SPAK-u t'i japi përgjigje. Duhet hetuar, po nga ana tjetër të mos e konsiderojmë shantazh se këta kshu kanë vepruar me votat, kshu i blejnë votat. Ne këto na dalin tëra proceset që kemi bërë, edhe që marrim pjesë për këta që vjedhin vota, për këta që kanë manipuluar në zgjedhje, për këta që janë martë pandehur, sepse kanë detyruar dike që të votoj për një subjekt caktuar, ose kanë paguar dike që të votoj, edhe ja kanë kontroluar votën, kur kanë qenë në gjyqë, ata këto fenomene, si kjo që thuet, në këto tre faqe dokument, dy faqe dokument, në këto dalin të vazhdueshme, kështu që janë probleme që këto nuk është puna se nuk ndodhin kur, këto ndodhin dhe kështu i bëjnë këta, do më thënë, vjedhjen e votave kështu e bëjnë, manipulimin e tyre kështu e bëjnë, dhe pastaj me që i bëjnë vetë, thonë që nuk dilet në zgjedhje me Edi Rama, se na i vjedhje Edi Rama, në fakti këta i vjedhjen vetë. Si që shikoni. Në qoftë se qëndrojmë në këto zhvillime që lidhen me ligjin, me SPAK-un, me një prej institucioneve të drejtësisë, tashmë gazetari investigativ Artan Hoxha ka dorëzuar ditën e djeshme një kaset të fshehtë, një diktofon i cili ka regjistruar bisedat e zyrtarëve të gardës, zyrtarëve të lartë të gardës. Ju jeni avokat i familjarëve të viktimave, të cilët akoma nuk kanë marrë drejtësi. Çfarë mund na thoni pak më shumë për këtë çështje të 21 janarit, çfarë trajtë do të marri, çfarë kanë ai diktofon, çfarë bisedash ka regjistruar, çfarë mund na thoni pak më shumë? Po është një proces që po ecën, edhe SPAK-u po punon në këtë drejtim, ka marrë në pyetje edhe persona që i kanë në hetim, ka bërë dhe një plan, do të thënë për radhën e pyetjes edhe të tjerëve. Në momentin, do të thënë në fazën që ndodhemi, ishte me shumë rëndësi kjo kaset filmike, do të thënë se është kështu audio regjistrimi, sepse aty në te dalin, do të thënë, ajo është në një kanal, do të thënë, është bërë regjistrimi në një kanal të radio marse dhense të gardës, të gjitha urdhrat që janë dhënë atë ditë, me orë, me çfarë urdhri është dhënë, a kush është dhënë, e të tjera, janë të regjistruara. Edhe ajo i kishe shumë rëndësi për hetimin e kësaj çështje, ishte folur shumë për te, u konsiderua madje edhe si prove re, dhe dje gazetari Artan Hoxha e ka dorëzuar atë, duke dhënë shpjegimet për kace burimin nga e kishte marrë, mënyrën se si ish marrë kjo, dhe që ka shumë rëndësi për hetimin. Por nga ana tjetër, hetimi po vazhdonë, do vazhdoj tani me pyetjen edhe të dhe me deklarimet e viktimave të tjera, të familjeve, por edhe persona të tjerë të cilët nuk u vran atë ditë, po janë plagosur ende, ose u shinjestrua për t'i vrarë, edhe i Zoti i ka shpëtuar. Njeri prej cilive, për shembull, është, ua kam thënë këtë, Godo, ish edhe është oficeri policisë gjyqësore ai,
të cilin e shinjestruan për ta vrarë atë ditë, sepse sikurse u kemi, domethënë kemi thënë edhe në këtë studio, ajo nuk ishte, domethënë vetëm për vrasjen atyre katërve, se u shinjestruan katër dhe këta katër jo. Ajo ishte një masakër e vërtet dhe që ishte një masakër e vërtet e ka pranuar dhe vetë kryeministri i vendit Sali Berisha, i cili thotë që atë ditë mund të vrisnim thotë edhe 300, edhe madje thotë edhe kishim shinjestruar për të vrarë, domethënë po të futeshin aty te gardhi edhe vetë kreun e opozitës sa tërshme, kryeministrin e sotëm të Shqipërisë. Dhe këta persona pra që janë qelluar, sikur se është rasti i gazetarit Mamutaj, apo edhe një serë persona shtjerës, janë me dhjetra ata të tjerët që e qelluar në drejtimin e tyre, por plumbi, më thënë, i ka marë sa kanë ngelur të plagosu dhe nuk kanë ikur nga kjo jetë, ata janë, do më thënë, e shkërkuar nga mua si avokat, se unë jam avokati, edhe i të gjithë familjarëve të këtyre katër të vrarëve, po edhe i tre personave të tjerë, të cilët vrasja ka ngelur në tentativë. Dhe në përmjet një memorie, i kemi thënë spakut që ti marrin pyetje dhe këta për të spjeguar gjithë mekanizmi që ka ndodhur në te. Eshtë një proces që po hetohet mirë, eshtë një proces që do të dali fundi saj, aq më shumë që kemi edhe vendimin e Strasburgut, edhe vendimin e kolegjit penal të gjukatës lartë, të cilat me çdo kush kërkojnë që të vënë para bankës të akuzuarve urdhërusit e kësaj, dhe që urdhërusit është Sali Berisha, Lulzim Basha, edhe gjithë pastaja shpura e tyre me ish drejtorin e përgjithshëm policisë shtetit e tjerë, që janë bashkëpunëtor në këtë krim, plus edhe tjerët pastaja që bënd përpjekje maksimale për të fshehur këtë krim. Kështu që po meren si prova, janë marë faktikisht edhe librat që janë shkruajtur në atë kohë për 21 janarin, ka shkruar libër Bie Fjala Preq Zogaj, ka shkruar libër Presidenti Bamir Topi, edhe njësër shkrime shtjera e merad janë grumbulluar nga SPAK, por nga nga tjetër këta do pyeten edhe me cilësin e deklarusit të personave që kanë djeni për kryerjen e kësaj vepre penale. Është vepre penale jashtëzakonisht e rëndë, madje SPAK ka vajtur edhe tek burimi, do më thënë, i asaj prove që kush e goditi faktikisht Ndreja Prendin atë ditë që u fut në zyrën e Berishës dhe mori urdhrat prej ti pasaj që të qillonte dhe të bënte atë masakër që bëri mbasi doli nga zyra e tij dhe që doli me syrin e enjtur dhe që kemi parë gjithë, e kam parë gjithë shqiptarët nëpërmjet mediave këtë gjë, pra që u fut normali dhe doli me sy të enjtur, dhe që me prova indirekte e është arritur deri aty sa të personifikohet edhe personi që ka goditur me grusht Ndreja Prendin. Më parë thush që ka goditur Sali Berisha, por në fakt Sali Berisha dha urdhrin për ta goditur Ndreja Prendin aty, por një Sali tjetër ka goditur atë dhe ai Saliu tjetër do të pyetet. Avokat, ju jeni prapë në një çështje mjaft të nxehtë, ju keni sjellë Zulfia A. Klein, e cila ka deklaruar në SPAK mbi 10 orë, më pas është larguar prapë. Çfarë po ndodh me këtë çështje që ju jeni përsëri avokati familjarëve? Është përsëri dhe kjo një proces në hetim. Hetimet kanë avancuar shumë. Më shumë është marë me administrimin e dosjeve që janë të pezulluara dhe ishin të pezulluara, ato janë studuar me vëmendje nga ana e SPAK, nga ana tjetër po gjurmohen ata 26 se grupi i Berishës, pra ishtë si organizatori dhe frymëzuesi dhe udhëheqësi këtij grupi kriminal që ka bërë këto çfarosje masive, këto akte barbare, terroriste kundër tropojës në përgjithësi, po familjen Hakla, sidomos që thuaj se e shuan. Keni komunikuar me Zulfia Hakla në këto kohë, avokat? Po, komunikojmë vazhdimisht me familjen edhe me baban Muarremin, i cili është përsëri dhe mbahet mirë shumë me gjithë e një mosh vërtet të thyer, me vëllan tjetër të Zulfies, me Aishen më shumë e tjera. Pra mbaj kontakte të vazhdueshme dhe unë për çdo të re që marrë vesh nga hetimi i vënë në DNI
dhe është një hetim faktikisht që është shumë kompleks edhe ka shumë të pandehur të implikuar brenda saj që do të merren përgjegjësi penale, por është edhe ajo pengesa tjetër që një pjesë e tyre faktikisht që kanë qenë edhe ekzekutore të tjera, janë ekzekutuar vetë dhe nuk janë jetë me. Kështu që edhe ajo çështje në ngarkim të Sali Berishës dhe bandës së tij është në proces hetimi. Sikurse shikoni janë disa dosje kundër Sali Berishës, kështu që kjo është një gjethe domethënë e vogël, një maj e piramidës e vogël, kjo e kompleksit Partizani, po këto të tjerat janë vërtet tepër serioze, tepër të rënda dhe që parashikojnë burgim të përjetshëm. Avokat, nëse ne qëndrojmë në aktualitetin politik, pritet që Sali Berisha ka thritur protesta ditën e anë, pra në 7 tetor, mendohet që do të ketë një protest thritur nga Partia Demokratike, mund të kalojë mos bindje civile. Si mund të jenë skenaret e kësaj proteste? Është dhënë një mini reklam, do të thoja, e asaj se çfarë do ndodhi, ka treguar për plasje me policinë, pra kjo ka qenë ajo çfarë spoti që ka palajmëruar për protestën. Ju si e shikoni ditën e anë në orën 6:18 për teleshikuesit, si do të shkojë kjo protest, skenaret, do të ketë përplasje, do të ketë dhunë, apo nuk do ndodhi asgjë? Nëse do të kishim të bëni me një opozit të vërtet të vendit, atëre opozita në një situatë të tillë para zgjedhore, kur edhe 8 muaj ndajnë, dhe më pak se 8 muaj nga zgjedhjet që do të zhvillohen, pra as 7 muaj nuk kemi kohë, ajo do të mendonte të tjera organizime, do të mendonte dhe do të hidhte në veprim të tjera platforma, do të ishte në mesin e njerëzve me qëllim që t'i binte ata që pse duhet ta votojnë opozitën, me qëllim që ajo të vijë në pushtet edhe që të rëzojnë qeverinë aktuale e të tjera me radhë. Mirë, por ne nuk kemi një opozit të tillë që të mendoj për fitoren e zgjedhjeve, sepse ajo është e bindur 100% që i ka të humbura ato, edhe i ka të humbura vetëm nga lufta që ka bërë me vetë veten, nga lufta civile që e nisi dhe që nuk po e bitis dot, se po vazhdojnë akoma, ata janë luftë civile akoma me njëri tjetrin. Katastrofën e 8 janarit e kemi parasysh gjithë, e kam parasysh gjithë shqiptarët, se si luftuan me njëri tjetrin me varera, me qysqira e të tjera, edhe që si e plagose njëri tjetrin edhe qa nuk than për njëri tjetrin edhe gjithë ato që than, tani po i lëpin, basi i bështyn, por dhe në një situat pra të tilë duke qenë të bindur që nuk fitojnë zgjedhjet, ata, dhe ne kam përqendruar gjithë aksionin e tyre politik, tek ajo që të mbajnë radhët e shtërnguara të atyre militantëve të tyre të dhunshëm, të cilët në një mënyrë a në një tjetër janë të lidhur me familjen Berisha, edhe do më thënë ajo tashme nuk është me opozit zyrtare, për është një opozit familjare ose parti familjare e Sali Berishës, që me çdo kush kërkon mbrojtjen, domethënë të tija, nga ndëshkimi që do t'i jepet dhe që është i afërt tashmë ndëshkimi, sepse çështja e kompleksit Partizani shkoi në gjyq. Dhe në këtë drejtim, pra ata po luftojnë që të sigurojnë një numër të caktuar deputetësh që të jenë përsëri, domethënë të konsiderohen përsëri si opozit dhe që të mos lënë nga ana tjetër, pra me këto veprimet e egra e tjera, të mos lënë të afrohet ajo opozita e re që po tenton me këto forcat e reja politike që të futet në veprim në kuadrin e bërjes vendit me opozitë. Por dhe ata gjejnë kazuse që nuk janë faktikisht të vërteta, që janë të gënjeshtra dhe çdo njeri, çdo shqiptar me një zhvillim mendor normal e kupton që ata nuk kanë hallin e Salianit, sepse Salianin ata e futën vetë. Salianin ishe një ekzekutor në këtë vepër penale të kallëzimit të rreme dhe të asaj të ati një skenimi me të vërtet shumë të rendë, kriminal, të papajtushëm me moralin e shqiptarit, që ati
kërkon të vish në pushtet, apo që ti kërkon të rëzosh ministrin e brendshëm, apo një qeveri të caktuar, mbi bazën e falsifikimeve, mbi bazën e blerjes me 300.000 euro, të ca njerëzve pa personalitet të cilët bëjnë teatr, sikur gjoja po flasin me Geron Gjafën e tjera me radhë. Nuk e shky kazusi dhe që ata u ngritën tani se u revoltuan se po futet opozita në burg. E vërteta reale është që Shqipëria tashme është për pak ditë do zhvilloj konferencën e dytë me Bashkimin Evropian, çka do thotë jemi drejt futjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian, dhe këtë gjë realisht, jo për reklam, jo për nisur nga këto të famshmet teori konspiracioni, por mbi baza reale nuk e dëshiron absolutisht jo Serbia. Dhe Serbia nuk ja merrte mendja kur që Shqipëria do të avancojë kaq shumë, do bëhesh një faktor tepër i rëndësishëm i Ballkanit Perëndimor, do bëhesh një fuqi që prodhon stabilitet, paqe, mirëkuptim, edhe është bërë një forcë tepër e pëlqyeshme jo vetëm në Bashkimin Evropian, por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe madje në të gjithë shqiptarin, kudo që ndodhen, sepse kanë parasysh jo vetëm që po ndodhë brenda vendit tonë, jo vetëm që u pastrua, do më thënë, Shqipëria nga ato mbeturinat e Sali Berishës, i cili e shkatroj në çdo lloj pikpami dhe e beri një Afganistan Shqipërin, pra që Shqipëria me gjithë qytetet e fshatrat e kudo që janë, me infrastrukturën e me turizmin e gjitha, e shberi një vend që e meriton tashme të futet në Bashkimin Evropian, e meriton në pikpamjen e diplomacisë, sepse jemi bërë një vend tepër të pëlqyeshëm në fushën diplomatike për tërë botën, po për shqiptarët më shumë, jemi krenar pra me një diplomaci të tillë, kur kryeministri jon mes Athinës di si i thot ato të vërtetat në raport me qeverinë aktuale dhe të kaluarat, apo me tashtu quajtur një ligj lufte edhe historinë e marrëdhënieve tona me Greqinë e tjera, të njëjtin gjë bën edhe në vende tjera siç bën në Itali e me radhë, dhe që e ka çuar Shqipërinë në një nivel domethënë të jashtëzakonshëm. Dhe këta pra serbët nuk e duan kurrën e kurrës që Shqipëria të futesh më përpara në Bashkimin Evropian. Dhe ata e shfrytëzojnë agjendat që kanë këtu brenda. Dhe ata këtë organizatë që është familjare e Sali Berishës, pra e kanë përdorur dhe e përdorin si organizatë terroriste. Jo pa qëllim Berisha analloj datën e kësaj proteste. Ishte data 6 për të zhvilluar kjo protest. Dhe e qojnë datën 7. E qojnë datën 7, pikërisht për arsye se data 7 jep mesazh. Mesazhi i tij është Hamasi. Në datën 7 të një viti më parë, Hamasi, duke u futur në mënyrë të fshehtë në territoret izraelite, vrau 1400, bëri masakrën me 1400 dhe që i shpërtheu lufta tani dhe po e shikojmë vetë pasojat e saj që ende vazhdon. Pra ai jep një mesazh këtë drejtim. E jep një mesazh sepse Berisha gjithmonë nuk është vetëm agent i serbëve, po është edhe i iranianëve. Marrëdhëniet e tija me Iranin kanë qenë gjithmonë deklaratë forte edhe kanë. Po kanë qenë gjithmonë të fuqishme, kanë qenë gjithmonë të mëdha, madje kryetari i shërbimit informativ kombëtar të Shqipërisë, Bashkim Gazidete, ka qenë agent i iranianëve, i mujahedinëve, edhe jo vetëm i ka udhëhequr ata. Në vitin 1994, në prill të 94-s, Sali Berisha është takuar me Osama Bin Ladenin, e ka sjellë këtu në Shqipëri, dhe është takuar me të, jo vetëm është takuar me të, po ka pranuar që ai të sillte në Shqipëri dhe i ka sjellë faktikisht ai 500 mujahedin, të cilët janë përgatitur në Pogradec dhe në Korç, për të bërë akte të ndryshme terroriste në vende të ndryshme të rajonit, madje edhe kundër ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, dhe ne jemi të ndërgjegjshëm dhe të përgjegjshëm dhe i kemi parë dhe me sytë tanë, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë gjallë edhe ambasada është sot gjallë, kur ata e firuan ambasadën këtu, lanë vetëm disa tipe rojesh, edhe e thuaj se e shprëngullën komplet ambasadën, deri sa erdhen pushtet
socialistët, derisa erdhi në krye të shikut Fatos Klosi, dhe pastaj Fatos Klosi, me ndihmën e CIA-s amerikane, arritën që të arrestojnë 109 mujahedin këtu në Shqipëri, të cilët u gjykuan, 6 prej tyre u konsideruan fajtor për krime jashtëzakonisht të rënda dhe u dënuar me vdekje, me pushkatim, dhe Berisha, domethënë, ka qenë gjithmonë i kësaj linje dhe është i kësaj linje dhe përjedhoi, ai kërkon që ta mbaj, domethënë, atë imunitetin e vet pikërisht me akte të tilla terroriste, duke vënë në veprim edhe atë band të tija edhe ata, domethënë, bashkëpunëtor të tij, të cilët kanë të njëjtin background si ky në marrëdhëniet me Greqinë. Bie fjala. Mi flakti që i ve flakën Shqipërisë, parlamentit dhe që u lërin në të gjitha anët dhe ka shishet e benzinës në dorë dhe shkrepse në dorë, është Flamur Noka. Dhe Flamur Noka, ne dim, i kemi bërë pyetje edhe ne, unë personalisht po edhe shqiptarët në përgjithësi, ma di edhe në media, ja kanë bërë pyetjet Flamur Nokës, i kanë thënë boll punove për Serbinë, boll deme po i sjellë këti vendi, je i zbuluar dhe stër zbuluar, sepse din shqiptarët tashme që je nipi i Myrtezajt, Myrtezajin e kishe general të shërbimit sekret serb, atje doli dhe në pension, je takuar me te në vitin 91 kur u arratise nga Shqipëria, dhe u fute në atë kohë që nuk dilte miza nga Shqipëria në kohën e regjimit të ish diktaturës të Partisë Punës, vajte atje në Prizren, të arrestuan, të mbajtën 40 ditë në burg, aty të kanë rekrutuar, të bënë agjent të tyre, konkretisht ke folur, qa ke folur, qëfar materiale ke marrë dhe i ke sjellë Sali Berishës në Recep, koloneli i UDB-s prap Beqa, Recep Beqa, në Prizren, në ato 20 ditë që erdhe, dhe që u futën Partinë Demokratike si roje i Partisë Demokratike i Selisë saj, dhe pasaj nga roja i Selisë ti u bere ministri brëndshëm i këti vendi. Pra, se si u bere, si ka ta pultove në këtë mënyrë, dhe pse të beri Saliu, tyja dhe pse keni një rrugë bashkë me Saliun, shqiptarët e din, por tashme shqiptarët duhet të distancohen përfundimisht nga aktet e dhunës, nga vandalizmat, edhe nga provokimet që bën Flamur Noka, edhe duke qëlluar me duar deputet, për të krijuar situata si ajo që u krijuan në parlamentin e Shqipërisë vite më parë, dhe që përfunduan me një atentat kundra Azim Ajdarit në sallën e parlamentit. Këto i dëshiron Berisha dhe këto a i pretendon të bëjë edhe në datën 7 në protestë që do bëjë. Por do tjetë një protest e cila fatis cilës dihet, sepse që të bësh mos bindje civile, do të thotë kur civilët e një vendi, do më thëmë populli një vendi, i kundërvijet një pakice, një qeverisje, që është në pakicë. Kurse ne qeverisje e kemi shumicë, ne voton Shqipëria dhe Shqiptarët për këtë qeverisje që kemi. Kurse këta 3.000 veta që i kanë ngelur Saliut, laj, thaj, vishë, o në për çdo lloj mitingu, dhe që mjetin e vetëm të luftës kanë djegjen e gomave, blokimin e rrugve, blokimin e aeroportit, do më thënë, atje ku eshtë, ku janë hallet e njerëzve, ku janë shqetësimet e njerëzve, ku janë problemet e njerëzve, ku janë smundjet e njerëzve, ku janë shkollat e njerëzve, që duan të vënë të arsimoj fëmijët e tyre e tjera, ai do që ti blokojë dhe si rrjedhoi pastaj, thotë që do veten zgjedhje unë dhe do fitoj zgjedhjet. Fitojnë zgjedhjet kështu? Do doja në fakt bëja edhe një pyetje tjetër prapë për protestën, do të bashkohet dhe Ilir Meta në anën tjetër. Ilir Meta ka dhe betejat e veta me drejtësinë apo përballje me drejtësinë. Si e shikoni këtë pjesë? Do të mundet që të krijojë një masë të madhe mbështetje, sepse nëse dalin një masë të madhe mbështetjes njerëzit në rrugë, atëherë kjo i bie që opozita po frymzon. Në rast se në rrugë, e para nuk frymzon kur zjarri, e dyta nuk motivon kur këto mjetet që përdoren dhe që nuk janë alternativa qeverisje,
por janë alternativa vandaliste, alternativa që i shkojnë për shtatë vetëm sulmeve të armijëve të betuar të kombit shqiptar kundër Shqipërisë dhe shqiptarve. Me mjetet tila nuk mund vijet dhe nuk i frymëzon dot Shqiprin edhe shqiptarët, sepse shqiptarët duan paqe, duan qetësi, duan prosperitet, duan zhvillim, duan rend, edhe nuk pajtojnë kur, nuk janë pajtuar me këto akte. Cili do që ka bërë akte të tila, ka ngelur në një opozit përjetëshme dhe këta, faktikisht me këto mjetet nuk i kanë të reja, kanë kaq vjet që i përdorin, por me përjashtim, do më thënë, në këtë vend, janë 9 palë zgjedhje me radhë që i humbasin dhe një humbje e tillë është katastrofike. Nga ana tjetër, nuk është frymëzim edhe nuk është ngritje e populli, ajo kur ti vetëm të zgjedhur në forumet e tua të partisë, ke 12.500 që ke kryetar, seksionesh, degësh, deputete të tjera me radhë, dhe nga 12.500 të zgjedhurit, lere antarësin, por nga këta të zgjedhurit, ty nuk të vinë as 3.000 proteste dhe më shumë se 3.000 nuk bëhen. Me 3.000 veta ti bjeri kambanës sa të duash, nuk të dëgjon njëri, populli dëgjon vullnetin e vetë, dëgjon votën e vetë, dhe i thotë kësaj opozite vandaliste zjarvense, që qeveri teknike, kur të qikosh grop në zvergu do marësh, sepse qeverit neve nuk i japim si pas dëshirave të bandës së Sali Berishës, por jep vullneti poplit me votë. Deri sa popli votoj dhe ka këti qeveri që ka sot, sa të benzje dhe tjera do jetë kjo. Po i fitove ti, atëre vazhdo, do të respektojmë atë qeverin tënde, si që kemi respektuar qeverin tënde, ato 2 vjetë, 2 herë që ke fituar, në 92-shin dhe në 2005-ën, dhe që pastaja gjithmonë ke shënuar humbje, e humbje, e humbje, pa fund. Qeveri zgjedhje pa Edi Ramën nuk mund të ketë, sepse ne dim, dëshira e tyre është që të ikin, do më thënë, udhëqja e partijës socialistës e me një udhëqja të tilë, me një partit të tilë, si që është e majta sot, ata sfitojnë kur. Atëre neve, këtë i bejmë qefin opozitës, duhet të heqim liderin e saj, sepse vetëm këshu ata mundet të fitoj, po të iket Edi Rama. Këtë e që mendurira që nuk i përkra kushë, edhe si të tila, edhe si që ndizen, ashtu edhe fike. Edhe një pyetje të fundit, avokat, që lidhet gjatitës djeshme, Altin Dumani ka refuzuar Komisionin Antikorupcion të Fatmir Xhafajt, e cilë është propozuar nga Partia Socialiste, ka që gjykata e lartë, pra njëse institucionës të drejtësisë e kanë refuzuar të komision. Në anën tjetër, ajo që farëndodhë është që Altin Dumani gjatë ditës djeshme ka bërë thirrje për pavarësinë e institucionit SPAK-ut, forcim të saj dhe mbrojtje. Ju vetë, si e shikoni këto zhvillime dhe si po ju duket puna e Altin Dumanit në këto momente kur ai vetë ka thënë ne kemi goditur njerëz cilët janë konsideruar të paprekshëm në shoqërinë shqiptare? Është vërtet që SPAK po punon, është vërtet që ka një bilanc pozitiv pune, sikurse është vërtet fakti që goditjen nuk po e bën me sipas radhës së duhur. Çka do të thotë, fillimisht goditen krimet më të rënda, ato që i kanë sjell pasoja më të rënda vendit, goditen më shumë ata që janë që kanë qenë më të fuqishmit dhe që kanë qenë të pandëshkueshëm në sajt asaj që i kanë dhënë një pushtet absolut vetes vet, dhe me këtë pushtet absolut e kanë grabitur Shqipërinë, e kanë vjedhur, e kanë vrarë sa kanë mundur e tjera me radhë. Dhe në këtë aspekt, fakti që formësimi dosjeve të shumta ndaj krimeve të familjes Berisha dhe krimeve të familjes Meta po ecën me hapa të ngadalta, ndërsa në aspektet tjera SPAK ka ecur. Po gjithsesi është në rrugën e mbarë dhe po ecën, sepse duhet kemi parasysh edhe faktin që volumi punës është i jashtëzakonshëm me dosjet e këtyre krimeve dhe kriminelve që kanë kryer dhe që janë me mira e mira faqe. Mi afton të shikojmë vetëm për kompleksin Partizani, që një akuz me 500 faqe, sa ko do që ta formulosh ata akt akuz dhe që ta
gozhdosh me prova, me fakte e tjera si që shber, dhe të tila, do më thënë, të til pune, e volum pune, kanë edhe dosit e tjera që janë për duar. Kështu që në këta aspekt, SPAK është në rrugën e duhur. SPAK po sulmohet rend nga opozita, në një kohë që kudo në vendet tjera të botës, po të ndoste, do më thënë, një gjë e tillë do të ishte e kundërta, që qeverisja mundet të godasi SPAK edhe mund të jetë pakënaqur prej tij, sepse po i futen në burg jo ministra, jo kryetar bashkie e tjera me radhë, kurse opozita ajo duhet jetë pro SPAK dhe ajo duhet jetë për goditje tilla të forta, sepse ajo e ka edhe në alternativën e vetë duhet ta ketë luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit të lartë shtetëror. Por jo që një organ që lufton krimin e organizuar dhe korrupsionin e lartë shtetëror, ti e qenë organizatë kriminale. Çka do të thotë që këtu ti e ke humbur betejën me të ardhmen tënde si forcë opozitare dhe me popullin, i cili nuk të dëgjon e nuk të voton. Kurse për sa i përket problemit që SPAK-u apo gjykata kushtetuese apo inspektoriati i lartë i drejtësisë nuk kanë pranuar ftesën e komisionit Gjafa për të qenë atje pjesëmarrës në të, është një veprim i duhur, një veprim ligjor, një veprim që duhet të mbahesh në konsiderat edhe nga vetë komisioni Gjafa, i cili nuk duhet i ftonte ata që të marrin pjesë si antar, sepse nuk duhet jenë faktikisht ata antar të këtij komisioni, pasi ky komision do shikoj problemet e kushtetutës, do shikoj problemet e ligjeve të ndryshme, mund të propozoj ndryshime, mund të propozoj edhe gjëra të tjera të karakterit që nesër pas nesër do përplasen në këto institucione. Pra do përplasen të gjykata kushtetuese në rast se ligji do konsiderohet se është antikushtetues, do konsiderohet bie fjala krim që i përket juridiksionit dhe kompetencës së SPAK-ut dhe SPAK apo gjykata kushtetuese, po që janë pjesë e këtij komisioni brenda, nuk kanë më drejtë se të thonë që aty ishit juve, pse skundështuat, po tani vjen problemi që po e shqyrtoni, tani mbani qëndrim tjetër. Kështu që ata më të drejtë nuk kanë pranuar që të jenë pjesë e atij komisioni si antar, por me mendime, me vlerësime, kur vi problemi për një projekt ligj do t'u jepet për diskutim, ata kanë të drejtën edhe do e bëjnë gjë të tillë, se këtë gjë e kanë thënë që do ta bëjmë. E do ta bëjmë mirë për të dhënë propozimet, vlerësimet e veta, për rregullime, për të hequr teprimet apo për të parandaluar ndonjë edhe ndonjë fenomen i cili mund t'i preki edhe këto organe. Pra e kanë të drejtën e tyre për të vepruar këtë drejtim. Avokat, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe që ishit pjesë e kësaj interviste. Faleminderit për jush. Të dashur miq, duke ju rikujtuar subscribe, duke ju rikujtuar të komentoni sa më shumë nga çdo vend i diasporës apo dhe i Shqipërisë, ju mund të jepni mendimet tuaja. Na ndiqni sa më shumë nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.